Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Loredana Zefi është deklaruar single javë më parë ku konfirmoi ndarjen nga muzikë. Ndarja erdhi pas një ribashkimi dhe gjersa mendoi se gjërat po shkonin për mrekulli, dysha e dha fund dhe ishte vetë repera që bëri publike një gjë të tillë, duke mos marr asnjë konfirmim ose përgjigje nga muziku, I cili në tërë këtë situatë qëndroi në heshtje. Tani javë pas kur rapera nuk mori asnjë urim për dalinjë nga baba I vajzës së saj, duket se është dëshpërim më I madh. Përmes rrjeteve sociale ajo ka habitur me një deklaratë që e tha përmes një imazhi me personazhin nga The Simpsons, ku ka shkruar: "Bëni para dhe jo të dashur." Me vlerë monetare, duket se Lori qëndron mirë, pasi edhe ditë më parë publikoi pamje ku luante me dënga parash, ndërsa për dashurinë gjërat nuk po ecin dhe aq mirë. Nuk dihet nëse do të ketë një ribashkim dhe shans, pasi edhe në ndarjen e parë, dysha ishte shprehur kategorikisht kundër bashkimit, gjë e cila ndodhi më vonë.